Ti më the mua jo, në qëse do bëni takim me ty kritje, se nuk do ta bëj vetëm si vllaj mot. Si vllaj motër, si shokë. Si shokë shoqet, kam thon po. Edhe mua s'm ka pëlqyer kjo gjë, dhe para syve vetëm për dy gjëra. Po mirë. Jo 2 sekonda prit, vetëm për dy gjëra që ti ke thënë që un jam pothuajse me dy persona. Kupton që më duket shumë pa lidhje. Ti ndoshta un ndoshta prit. Jo, atë dy veçka kon po ona se kështu si ku më di sa janë. Ti ishim takuar në rrethana shumë të ndryshme, nuk mund të ishim takuar tek ai emision me kamera, mund të ishim takuar rrethana ndryshme dhe un ndoshta mund të isha pothuajse me 100 çuna dhe ti nuk do kishe marr vesh, edhe ti do pranoje të dilë takim me mua, s'm dukesha interesante. Prit 2 sekonda ta mbaroj deri në fund. Edhe mua s'pëlqen mënyra se si ti mule dhe më the që o krithe më the që jo ti ke puthur dy meshkuj dhe nuk bën për mua. Jo. Ndoshta edhe nuse që ti mund të kesh nesër pas nesër mund të ketë qenë copa. Kur s'kam martu, ngam tash. Edhe ti do martohesh me atë. Po ti nuk do e di që ke qenë prostitut dhe ka puthur nimi gjithë çunat. Po, ndoshta mund të ketë puthur dhe gjithë shokët e tu. Po. Gjithë fisin tonë dhe gjithë kushërinë të tu dhe ti do martohesh me atë nesër pas nesër. Po veç mos më kono në Mitrovicë se ashtu kish ndodhur në diket, Allah rada. Se kështu tregove vetëm veten tonë që e puro malok. Në rregull dhe ngam. Më mirë një puromalak, një fshator, një katonor, dhe hish lek mës me pos, po bile kur e din aja të pret, deri sa të mbaron punën të këthejt shpe, po apo mba dhe me mbaru. Po mëse do nusa dhe të virgjër. Po hajte se aja marrë virgjër të puna vete sështë, aja vke isho që, ko më tirë ndorë që me moj flamurin, puth mi kejt dasmurt. Jo, nuk ka lidi pjesa puth, jese unë që përë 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 Okej, ti kur puth femra, sa femra ke puthë deri tash në jetën tënde? Nuk e di 4. 4? A un burrin tim nuk e dua që të puthi 4. A pse apo çata të kumbon shoqë se ti do me përvojë? Ja, un me burrin tim nuk e dua me 4 femra. Ti ke puthur një 7000 femra. I kam dor zhuk. Gati 7000 meshkuj. 7000. Jo, marrëdhënie seksuale me 7000 meshkuj. Çfarë deklarote je? Marrëdhënie seksuale me 7000. Bëshaka, marrëdhënie seksuale me 7000 femra dhe ti je copa kurvarit. Edhe bilis këtë luajtur dhe një 5 filma porno. Kështu duat jetë burim. Qelin e prezer, sa mund cesh numrin altin, ma kontakto. E kam një shok, ta që numrin ja, pa marat. Ja, udalua jo, kalitek. Po bojnë ajgore, po bojnë ashako, po një me, këto e kam shu që të mirë. Që që të ketë takim së qaruzë, me thonë kush i mungon, kush jo. Na besoj që nashtë edhe takum, edhe pse kjo në Shqipni, Shqipni ashtë ofër, edhe kjo ko punë Prishtinë me projekte treja i shola. Ti plëtë se zëti ke dëshira, me na shukë shumë të mirë. Kej, që ke kjo ke pak si shumë kështu. Dhe do të gjesh një femër do me thënë shumë të mamë, si që do vetë, ishalë këtë puthër Shala. Asni mashku një të vedhe t'i jo, nuk e du, në du, mësuse. Ishalë ato zotit të ndryshojt pak mentalitetit, të mbëtë shumë qefi që mu ju më keni një orë mua, që jam pak mentalitet në ndryshë, se jeni mësuar me femëra. Na, kena qas kena në Kosovë, veç më stani në ty se që Kosova a metropoli e Evropës. Ti nuk do më gjykoje mua, po gjithë si, unë të kam shumë shok të mirë, më bëtë shumë qefi që të kam njohur, pavarësisht rrethanave dhe dua që të jemi shok për herë. Më vjen mirë edhe ti që je orë në Kosovë. E të dua që të sosh në tasëm. Po, për zotin po. La fe burësh. Po, valoj, nga, edhe më vjen mirë edhe ti që je orë në Kosovë, e ke po që qunat e Kosovës nuk jenë bashkë ashtë let. Po, mirë. Ty ta merë menja ashtu se jo, nga. Gam dash ti po bën një roncë të total ofendim. Po ne po flirtuar me ty, me dëgjuitun ty me ty, domethënë. Nuk vdes. Nuk vdes? Jo, për zotin. E ke shumë gabim. Kam shoqë shumë të mirë. Normalisht e jemi synimet. Hey, nanga, po të synimet e çarta, nan shoqni nuk prekum. Domethënë nikom shuk, që i kam që i rrim me ta. Po marr shembull vetëm një Altinin, Benetin. Domethënë me të kërkuar. Kam nën time, edhe gruan time më melon lirisht me ta se di se çfarë shok shkon vllaznia, domethënë. E jo ni famën sikur do që kanë shoqnin. Nic më lloj më thon lirisht. Që shoku të qyrë më janë nëzënë, ta më nasë jenë ashtë. Ty erdha është me full. Për disa ti ke këtë mentalitet, për qa erdhe një spellë? Unë jam shumë e sipur që ti aty për grunë tënde dhe për të lidhur nuk është e kisha artë. Ose për të njofë me nëjgot, për qa erdhe një spellë? Ismailove ka fillu kësë fontan. E kumë sharu, për nuk i ke përsil. Ok, kur s'ka që një gjuni, i ki nga emisioni, shumë e thjeshtë. Jo, më neve nga ka pëlqish dhe zhe se o konë rril, nuk o konë pas kenor. Dhe me thonë gam, kur ka fillu Ismailove t'i s'ke qenë heq, as nuk e ka pos idenë se për qëfar bëhet fjallë. Una? Jo, se ke ditë. Jo, kur. Jena kohën, do më thonë, ketë me që tërkanë. Orë valoni, valon maloku, ngam, orë valon maloku, e ka dirigju, do më thonë, komplet perfekt emisionin, pejni humnere, e ka këthy, do më thonë, komplet dritim. Po mi pse s'po ngan? Po pri pra un po të dëgjoj. Un nuk duk nuk. Ju vesh ti nuk po ngan. Se si është rritë emisioni. Un do të arritë pjesa. Po ta shpjegoj ditë të pjesa. Përderisa aty nuk pëlqen disa lloj femrash. Përderisa ti e di shumë mirë se si janë vajzat e televizionit, edhe vajzat e televizionit se si futen, edhe se si krijohen, se si zhvillohen. Mirë, çfarë, si kum thonë se kemi me përfundu bash. Po, deri në fund. Ti ja, përderisa ti ke ti femrën tënde duk shoe, dua ashtu e dua ashtu. Emisioni nuk e gjen atë femër. Ku pe dente? Po di un. Po ti nuk i jep leo as pejgamber. Vet zoti i din këtë punë, ti nuk i din. U kënaqja në takim. Kri, po u kënaqja vëm, po ngam, ngam. Para se me përfundu takimin, më du me të vetë diçka. Qa u bu puna Petritit edhe Tinës? A je me Petritin, a nuk je me Petritin se Tina, po dhët, ajo është i imi, a i po dhët,
Ti po thua është i imi. Nuk kam thënë ndonjëherë që Petriti është i imi. Ashtu diçka. Do ishte këtu me mua, nuk e se. Ti dorëzohesh për dikën që do ti thotë deri tash. Unë nuk kam pranuar në asnjë moment që unë dua Petritin, nuk kam pranuar asnjë moment që unë ndjej për Petritin dhe nuk me Petritin nuk kam patur asnjë lloj marrëdhënie. Bilesas nuk jam puthur dhe i kam thënë do të puth kur unë ta ndjej. Kështu që përdesa nuk jam puthur dhe nuk kam dhënë asnjë shpresë Petritit, Petritin e kam mbyllur muhabetin. Ja ke lënë tinës. Jo, unë kam qefë që mbetoj natë mia t'ia lërë tjerëve, kështu që më thua me këtë pjesë, nuk më përshtyt. Mirë, ashtu ta zëm vllojën. Jo. Hajde. Edhe kështu do më thë muhabeti. Po, je djali mirë, je djali mirë Berat. Perfekt. Ti ishe pak më i urtë. Për zotin, pak më i urtë ishe.